Nisja e bashkimit të tregjeve energjetike të Shqipërisë dhe Kosovës është konsideruar si një hap i rëndësishëm nga Sekretariati i Komunitetit të Energjisë, teksa mirëpret zhvillimin e ankandit të parë të përbashkët në Bursën Shqiptare të Energjisë Elektrike Alpex, që u zhvillua në datën 31 janar. Sekretariati thotë se nisja e tregut të ditës në avans në Kosovë ofron një sinjal transparent të çmimeve për investime në energjinë rinovueshme. Gjithsesi, likuiditeti në bursë, që lidhet me numrin e kompanive të antarësuara dhe volumin e energjisë të tregtuar, për periudhën afat shkurtër mbetet një sfidë. Ndërkaq, teksa citon autoritetin regulator kombëtar të Kosovës, Sekretariati i Komunitetit të Energjisë vlerëson se më shumë se 1000 gigavator në vit, apo rreth 15% e konsumit total të energjisë elektrike në Kosovë, mund të tregtohen në tregun e ditës në avans që operohet nga Alpex. Ndërkohë, për të arritur këtë qëllim, do të nevojiten stimuj dhe ndërhyrje të mëtejshme regulatore. Sipas sekretariatit, ky hap vendimtar përpara për Shqipërinë, Kosovën dhe gjithë rajonin nënvizon rëndësinë e transpozimit dhe zbatimit të plotë të paketës së integrimit të energjisë elektrike të miratuar në Komunitetin e Energjisë. Kjo duke qenë se integrimi mëtejshëm i palëve kontraktuese të Komunitetit të Energjisë në tregun e ditës në avans dhe atë të së njëjtës ditë varen nga ky proces.